Të ndëruar sonja dhe zotrin, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Operatorët privat të ngarkim shkarkimit në portin e Durrësit kanë zhvilluar sot një protestë ndaj kompanisë e cila ka marrë me koncesion menaxhimin e aktiviteteve në terminalin lindor. Sipas përfaqësuesve të tre operatorëve privat, kompania koncesionare ka monopolizuar shërbimet në terminal, duke I larguar ato nga puna. Ndërkohë edhe punonjësit e operatorëve të ngarkim shkarkimit kanë reaguar duke theksuar se veprimet e kompanisë koncesionare do të sjellin daljen e tyre pa punë. Në kadatën lindore të portit të Durrësit është zhvilluar një protest me mbi 200 punëtorë të tre operatorëve stivedor që zhvilloi veprimtarinë e ngarkim shkarkimit në portin e Durrësit. Protesta ka disa ditë që ka nisur kundër kompanisë EMS apo e cila si pas punëtorve, pas marrës me koncesion të kalatës lindore, ka marrë dhe kompetencet e autoritetit portual, duke kthyer kalatën në një port të pavarur dhe ku kërkohet që të kryet vetë procesi I ngarkim shkarkimit që u përket kompanive të portit. Punonjësit grevistë ishin pajisur me parulla kundër korrupsionit dhe I kërkonin kryeministit Rama që të mbronte të drejtat e tyre. Protesta është përshkallëzuar deri në kufit një konflikti fizik, Për shkak se në kalatën lindore ishin marrë punonjës të ri që do të kryenin procesin e ngarkim-shkarkimit. Sipas juristit të kompanive stivedore në dritkapaj, kompania gjermane ka krijuar një monopol abuziv dhe të paligjshëm që po kryen veprime antiligjore, duke u imponuar për dhuruesit të portit, shoqërinë stivedor dhe duke përcaktuar tarifa dhe përqindje të ndryshme arbitrare. Koncesionari, shoqëria gjermane, shoqëria e cila ka përfituar koncesionin, pretendon se ka në objekt të licencës vetë, kontratës koncesionare dhe veprimtarinë e stivadorëve. Stivadorët dallojnë nga veprimtaria ngarkim-shkarkimit sepse kanë për objekt kontratë licencë të ndryshme nga kompania koncesionare. Megjithatë, fitimi I këtyre atributeve edhe të stivimit nga koncesionari praktikisht e mbyll terminalin dhe e kthen në një port në vete, ku kompania gjermane kthehet në një monopol shumë të fuqishëm sepse është vetë që komandon vinçat. Është vetë që kryen veprimtarinë, është vetë ajo që imponon përzgjedhjen e klientëve, përzgjedhjen e kompanive stivadore. Praktikisht këtu të tre kompanitë e ngarkim-shkarkimit stivadore dalin jashtë komplet objektivave ekonomik, duke kthyer domethënë këto kompani jo rentabël nga ana ekonomike dhe do detyrohemi në fund që të shkurtojmë fuqi punëtore dhe deri në mbylljen e këtyre kompanive. Punonjësit janë shprehur të revoltuar pasi kjo shkelje ligjore sipas tyre kompanisë EMS apo bën që operatorët stivedor të rrezikojnë seriozisht aktivitetin e tyre, duke sjellë pasoja të rënda financiare për portin e Durrësit dhe familjet e rreth 300 punonjësve që rrezikojnë të pushohen nga puna. Ne këtu kemi dalë për bukun e gojës. Jemi punëtor për kaq vitesh, për 30-40 vjet ashtu dhe po na qesin rrugë. Kjo është kryesore, nuk kemi dalë as për punë politike as për gjë, vetëm për bukun e gojës. Çka ndodh me Po ka ardhur gjermane dhe ka marrë koncesion 2013 në këtu dhe po na zapton me fjalë venin e punës. Kurse ne jemi nga kaq vite këtu dhe sa fikë jeni, sa ke familje juaj? Unë kam 4 kalamë. Vetëm rroga juaj është? Vetëm rroga ime është. Juristi Ndritkapaj thekson se sot në kalatën lindore janë marrë punonjës të rinj të patrajnuar dhe të paqertifikuar, duke shkelur të gjitha rregullat shtetërore të marrjes në punë. Kompania gjermane koncesionari nuk e din se sa do të marrë, por normalisht do të marrë një numër punonjësh që jashtë territorit të portit, të cilët janë të patrajnuar, të paqertifikuar sepse veprimtaria stivadore kërkon një certifikim në lidhje me trajnimin, me kushtet e punës, masat e sigurisë dhe nuk mund të punojë kushdo. Kompania gjermane do të marrë personat të cilët sot do të çojnë në punë. Sot ka marrë punonjë, sot ka marrë. Sa vetë? Nuk janë ndjeni, por fakti që tenton ta kryej vetë me këta punonjës, me aq numër të pakët, gjithsesi është një fakt që tregon që
nuk respektohet asnjë lloj mase edhe në mbrojtje të këtyre personave që merren nga jashtë territorit të portit. Ndërkohë procesi i ngarkim-shkarkimit është ndërprerë prej disa ditësh në Kalat, ku janë në pritje për të përpunuar dy anije, ndërsa një tjetër ndodhet në Rat. Shkolla në Im Babameto në zonën e spitalës në Durrës numëron rreth 1200 nxënës të ciklit parashkollor dhe atit ulët. Kushtet e infrastrukturës mbeten një problem emergjent për këtë institucion arsimor, ndërkohë që shëndetësinë përbën edhe siguria e nxënësve jashtë ambienteve të shkollës, ku mungon të rësisht sinjalistika. Ndjekim vëzhgimin. Në shkollën 9 vjeçare në Im Babameto në spital të Durrësit, numri i nxënësve aktualisht është 960 dhe 125 fëmijë janë në kopësht. Si çdo shkollë tjetër, edhe këtu ka problematika të ndryshme, duke filluar nga infrastruktura, mungesa e theksuar e mjeteve për edukim fizik, duke kaluar më pas tek lyerja dhe izolimi i kopështit. Drejtori i kësaj shkolle, Xhevdet Hoxholli, bën me dije për mikrofonin e Adrianit disa çështje. Theksi i tij qëndron tek lyerja e shkollës dhe kopshtit në tërësi. Lyerja nuk është bërë gjatë këtij viti në mungesë fondesh. Sipas tij, kopshti i kësaj shkolle duhet me patjetër të ketë sistem izolimi në mënyrë që lagështia gjatë dimrit mos të jetë e pranishme. Si shkollë ka dhe probleme të infrastrukturës, e cila megjithëse është shkollë e re, por ka nevojë për ndërhyrje dhe për mbrojtje të vazhdueshme. Problem kemi lyerjen sidomos të kopshtit, i cili ka disa vite që është ndërtuar, që nuk është lyer. Brenda shkollës ne kemi bërë disa përpjekje me anë të bordit dhe komunitetit që kemi lyer disa klasa dhe korridoret, por megjithatë ka nevojë për hershme. Ka nevojë sistemi i banjëve të shkollës, i cili sanitar, domethënë duhet të jetë në mënyrë të vazhdueshme për riparime, për rregullime. Problemi që është akoma edhe më imprit që ndron tek siguria e nxënësve në momentet që dalin nga ambientet e shkollës. Mungesa e sinjalistikës tashmë prej vitesh jashtë institucionit arsimor e ka kthyer këtë shkollë në një ambient të rrezikuar për fëmijët dhe jo vetëm. Problem kemi sigurinë e fëmijëve, sidomos sigurinë e fëmijëve në hyrje të shkollës, i cili nuk ka sinjalistikën e nevojshme. Nga bordi dhe nga gjithë prindit është ngritur ky problem dhe si shqetësim, për arsye se makinat lëvizin me shpejtësi, porta hyrjes është direkt në rrugë dhe ky është shqetësim i vazhdueshëm që edhe me gjithë masat tona, lidhje me mësuesit apo me rojet që kemi në shkollë, përsëri aty ndiejmë diçka që ka nevojë për përmirësim. Sipas tij, kjo shkollë ka nevojë për mirëmbajtje të herë pashershme në mënyrë që problemet mos të bëhen më madhore. Qyteti i Shijaku dhe fshatrat për rreth gjatë ditës së njëjtën nuk do të furnizohen me ujë të pishëm. Ndërprerja do të zgjas nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 14 pasdite. Shkaki i kësaj ndërprerje do të jetë remonti në stacionin elektrik të Fushkrujës, gjë që do të sjellë shkëputjen e energjisë elektrike nga stacioni i pompave atje, të cilat sjellin ujin deri në Shijak. Remonti në stacionin elektrik të Fushkrujës do të sjellë ndërprerjen e furnizimit me ujë të pishëm të qytetit të Shijakut gjatë ditës së nesërme nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 2 pasdite. Ujësjellës kanalizimi i Durrësit njofton se operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike do të ndërmarrë remontin e planifikuar duke ndërprerë energjinë elektrike në stacionin e pompimit në Fushkrujë. Ujësjellës i Durrësit mbulon një zonë të gjerë shërbimi duke furnizuar me ujë të pishëm thujse të gjithë territorin e qarkut të Durrësit, duke përfshirë këtu edhe zonën e Vorës. Kjo zonë shërbimi me rujin e pishëm nga burimet e Fushkuqes dhe ato të Fushkrujës. Ndërkohë që pjesa më e madhe konsumatore furnizohet nga Fushkuqja, Shijaku dhe fshatat për rrethim marrin ujë nga burimet e Fushkuqes. Remonti në stacionin elektrik dhe i rrjetit tensioni të lartë 6 kV në Fushkrujë do të lërë pa punë pompat, të cilat mundsojnë nxjerrjen dhe shpërndarjen e ujit të pishëm. Ndërmarrja e ujësjellësit njofton se qyteti i Shijakut nuk do të ketë ujë gjatë ditës së nesërme, ndërkohë që furnizimi do të fillojë të kthehet në normalitet gjatë pasdites. Pak ditë më parë, për shkak të remontit në nën stacionin e Fushkuqës, edhe qyteti i Durrësit nuk u furnizua me ujë të pishëm gjatë gjithë ditës.
Askush nuk vënë në dyshim pasurinë e trashëgimisë kulturore, pjesë së cilës janë edhe veshje tradicionale popullore, por me pasionin e tij të veçantë, një njerëz ka sjell ato bashkë në formën e një koleksioni shumë të rrallë. Dashuria për të bukurën ka bërë që ai të udhëtojë në zona të ndryshme të vendit për të mbledhur veshjet dhe zbukurimet e gruas shqiptare. Sot Lulzim Peranti ka koleksionin më të mirë të veshjeve dhe zbukurimeve tradicionale, koleksion ky që i ekspozuar me rastin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, të rrohoqë shikues të shumtë. Antikuari Lulzim Perati është një person interesant që i ka dhënë vendlinjës së tij shiakut një status të veçantë në promovimin e kulturës sonë kombëtare. Ai ka qenë në vite disa ekspozita me stolit e grave shqiptare. Këta aksesor të mrekullueshëm zbukurimit të femrës shqiptare sot përfaqësojnë vera të mëdha të antikuariateve tona. Artikujt e shumë që e ka mbledhur ka një shtrirje gjeografike të konsiderueshme dhe një shumëllojshmëri të admirueshme. Lulzim Perati tashmë pjesë e shoqatës së koleksionistëve shqiptar. E ka nisur këtë aktivitet rreth viteve 80 të shekullit të shkuar. Atë kohë që kur ishte specialist i makinerive të rënda të NSHMN-së Durrësit, ai u vu në kërkim të një kryqi të vjetër dhe prej asaj periudhe mbeti i pasionuar pas stolive artistike të kulturës sonë kombëtare me vlera të mëdha në Ballkan dhe më gjerë. Stolit që kanë inventarin e tij personal i përkasin kryesisht fillimit të shekullit të 18 deri në fund të shekullit të 19. Ai tregon se këto stoli i ka bler ku të mundej, në familje shqiptare, në pazarin e vjetër të Krujës, në dyqanet e Shkodrës, apo dhe të ndonjë argjendar ku stolit ishin shitur për të shkrirë. Tashmë i pasionuari Perati është në prag të hapjes një ekspozite të re me fotografi të vjetra që pasqyrojnë periudha historike të Shqipërisë. Është vërtet që unë kam filluar koleksionimin në momentin e tranzicionit. Unë kam filluar koleksionimin me baza fillestare shkencore etnografike në vitet 1987, por me synimin për koleksionim, kontakti me profesoresh Afrodita Anuzin më bëri që unë të mendoj që në një ditë caktuar të hap një ekspozitë të madhe. Dhe kjo më bë e mundur vetëm mbas 20 vjetëve që unë kisha filluar koleksionimin. Dhe hapa një ekspozitë shumë madhështore në Muzeun Kombëtar në Tiranë, që për fatin e mirë të ekspozitës, në 10 ditë që ishte momenti për qendrën e hapur, ajo me vendim të Ministrisë Kulturës, ndeti e hapur për 3 muaj gjysëm. Vazhdimisht mundoj që të pasuroj koleksionet e mia. Kam hapur disa ekspozita të tjera në Durrës. Kryesisht un kam si tematik të veçantë stolit e grave shqiptare, që ka të bëjë me një eveniment shumë të bukur se si janë stolisë gratë, nonat, gjyshet tona. Dhe kjo është e bukur sepse është e veçantë. Ekspozita me foto me vlera të mëdha antikuare, shumë prej të cilave ekspozohen për herë të parë, do të hapet në qytetin e Shiakut dhe do të jetë një risi e jetës artistike, disi të menjanuar në këto vite në këtë qytet me tradita kulturore artistike. Me rastin e festave nëntorit, kam menduar të hap një ekspozit kartolinografike me histori një mbështrim në vite, nga vite 1890 deri në vite 1960, sepse unë kam dhe një koleksion të bukur kartolinash që arrin në 1200 copë, por do të bëj një përzgjedhje që të arrijmë në një shifër modeste për 200 copë dhe t'i ofrojmë popullit shqiptar. Dhe më vonë këtë ekspozitë kam dëshirë ta transferoj në Durrës. Perati mbetet për herë një apasionuar energjik në fushën antikuariateve, duke surprizuar botën kulturore artistike të vendit me ekspozita të reja, si dhe me zbulimin e objekteve të reja me vlera historike për bashkombësit e tij, që i gjurmon me pasionin e një gjeologu për mineralet e çmuara. Ekipi i UD-s së Durrësit është tashmë në fazën e fundit përgatitore për fillimin e kampionatit kombëtar të basketbollit. Këtë sezon Teuta luan në kategori superiore mes ekipeve më të mira të vendit dhe jo më kot ndeshjen miqësore të Randës e zhvilloi ndaj Vllaznisë. Teuta zhvilloi një lojë të mirë duke qenë kështu shumë premtuese për sezonin e ri që nis pas pak ditësh. Në pritje të fillimit të kampionatit kombëtar të basketbollit, i cili është parashikuar të nisë më 2 tetor e do të përfundojë në maj të vitit të ardhshëm, Teuta e Durrësit ka zhvilluar një ndeshje ndaj Vllaznisë së Shkodrës, ndeshje kjo që u luajt në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Të dy trajnerët e shfrytëzuan këtë ndeshje për të provuar lojtarët që kanë në dispozicion, ndërkohë që aplikuan edhe skema të ndryshme loje, si në mbrojtje ashtu edhe në sulm. Loja u zhvillua e mirë dhe e shpejtë. Në dy periodat e para u pa qartë dominimi i Teutës, e cila e mbylli pjesën e parë në avantazh.
ndërkohë në dy periodat e dyta, Vllaznia holli në fush lojtar më me eksperiencë, ndërkohë që Teuta provoi lojtarët e vet më të rinj. Kjo bëri që Vllaznia të marrë disi veten, duke kaluar në epërsik në këtë pjesë të dytë të ndeshjes. E gjithë ndeshja u mbyll me rezultatin 79-78 në favor të Vllaznisë. Të dy trajnerët, Gjelal Kalaja i Teutës dhe Bledar Gjeca i Vllaznis, thanë se kjo ndeshje kontroli ja kishte arritur qëllimit që ata i kishin vënë vetes. Trajneri i Teutës shtoi se ekipi është duke arritur nivelin e lojës e tashmë është gati për fillimin e kampionatit. Ma, kja skuadër e re, sa po kena fillu, është normale një skuadër të re, kështu pa eksperiencë, konfrontosh një skuadër si Vllaznia kampionet vendit. Me një strukturë diverse nga jona është pak e vështirë. Megjithatë, jam shumë i kënaqur nga ndeshja. Djemtë kanë punuar shumë mirë. Nuk më dha mundësi jemi provu gjithsonte sepse kështu erdhi ndeshja, po me të ardhmen djemtë të losin gjithë. Do të divertohen. Gati skuadra me këtë ndeshje që dha sot për kampionatin. Them që është gati. Them që është gati. Me pak ajustime që duan, megjithëse mungon edhe një lojtar i rëndësishëm siç është Niko Aliaj, sepse ishte i smur. Po kuptohet që djemët janë punë të punu shumë mirë, seriosisht, janë gjithë të impenjo. Herët avon, stërvitja, puna paguhet. Jena para kampionatit, ta ishin në shqipë përgatitore, mu ma shdojnë mundësia, sa të kam aktivizu, thuise gjithë ekipin, pra kam aktivizu rrëth 11 lojtarë, kjo është dëgjëra kryesore në fundit, sepse në shqipë përgatitore këtë kanë, me pasë ku janë lojtarë, dhe me qëllim që këtë javë që i vjenë, të futin në kampionat me ato synimet e duara dhe me piketimet e duara. Por tham Durrësi në ndryshim nga vitet tjera, ka një ndryshim, kjo duhet, kjo dalohet, kjo si rezultati i prurëve treja. Këtë sezon, Teuta e Durrësit do të luaj me skuadrave elit të basketbolit shqiptar. Sezonin e kaluar, Teuta tregoi vendosmërinë e saj për të ngjitur në majet e basketbolit, duke u shpallur edhe kampione e kategorisë së parë. Kjo i ka kthyer qytetit të Durrësit emrin e mirë që ka patur në basketbol. Teuta tani do të luaj në kategorinë superiore, ndërkohë që sportdashësit me zipresin t'i shohin e t'i mbështesin djemë të skuadrës së tyre të dashur. Afera e Qezit ishte kur e fjala në fjalimin e gjatë që Lulzim Basha mbajti në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, ku bëri lidhjen mes marrëveshjes së kaluar në kuvend për zgjidhjen me mirë kuptim të përplasjes mes qeverisë shqiptare dhe Qezit dhe skandalit të mbledhjes së borxheve prej kompanisë Dia. Kreu i opozitës Basha ka kërkuar nga kuvendi që ditën e njëjtë në seancë plenare të bashkoj votat për një hetim ndërkombëtar në lidhje me aferën e Qez. Po ashtu Basha foli edhe për reformën e drejtësi, i cili tha se kjo reformë nuk duhet bërë për të shpërfituar kushtetutën. Afera e Qezit ishte kryefjala në fjalimin e gjatë që Lulzim Basha mbajti në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, ku bëri lidhjen mes marrëveshjes së kaluar në kuvend për zgjidhjen me mirë kuptim të përplasjes mes qeverisë shqiptare dhe Qezit dhe skandalit të mbledhjes së borxheve prej kompanisë Dia. Qeveria shqiptare hoqi dorë nga të gjitha gjyqet civile, por mori përsipër fshehjen dhe ndalimin e ndjekjes penale ndaj Hajsek dhe të tjerëve, pavarësisht se ishin denoncuar nga qeveria Berisha. Opozita akuzon qeverinë Rama Meta si shpërdorues të paktën 600 milion eurove pasuritë të shqiptarëve. Ka njerëz që mendojnë se marrëveshja kriminale e 31 korriku 2014 me Qez dhe skandali aferës Qezdia janë dy gjëra të ndryshme, por ato janë të lidhura dhe pjesë e një skandali të vetëm. Lidhja që i bën bashkë është klauzola e ndalimit të çdo kallëzimi, hetimi në proces dhe çdo hetimi të asaj që ka ndodhur gjatë qëndrimit të Qezit në Shqipëri. Kjo dhe e kalimi në votim në heshtje i shërbyen varrosjes së një krimi të madh financiar, tha Basha. Sipas kreut të opozitës, janë 350 milion euro fatura të njohura dhe të papaguara nga ana e Qez ndaj Keshit dhe OST-s, që qeveria shqiptare i fali përmes marrëveshjes kompanisë çeke, shtoktu edhe 15 milion euro detyrime tatimore me vendime gjyqësore të formës së prerë. Qeveria Rama Meta jo vetëm që ja fali Qez në tavolinë si mal skarco, por e doroviti atë edhe me 95 milion euro të tjera, shtoi Basha. Kreu i Partisë Demokratike ripërsëriti se Shqipëria ka humbur 2 miliard euro që mund të fitonte në arbitrazh ndaj kompanisë çeke. Sipas opozitës, këto janë të vërtetat e atij që e quan skandali korruptiv i shekullit, nga i cili nuk do të tërhiqet pa e zbardhur. Për këtë Basha bëri thirrje që të votohet nisma e tyre në kuvend për hetim ndërkombëtar dhe e përmendi edhe nismën tjetër, atë të dorëzimit në gjykatën kushtetuese për të rrëzuar klauzolën që ndalon hetimin e veprimtarisë së kompanisë Qez në Shqipëri. Ne nuk na ndal dhe nuk do të na ndal as diversioni i trash dhe as i holli Ramës dhe i Metës, tha Basha.
Ministri i Brendshëm Samir Tahiri zhvilloi një takim me kreun e kuvendit Ilir Meta, takimi i cili u zhvillua në kryesinë e kuvendit zgjati vetëm pak minuta dhe ishte jashtë vëmendjes së mediave. Pas përfundimit të takimit, asnjëri prej tyre nuk dha ndonjë deklaratë për mediat, nuk ishte një njoftim zyrtar për takimin Tahiri Meta, po situata aktuale politike ishte në qendër të bisedimeve. Me Metën takohemi shpesh për shkak të detyrës, koalicioni dhe mazhuranca janë mjaft solide. Reformat janë prioritet maksimal i qeverisë dhe shumicës. Të gjitha fabulat që qarkullojnë janë të pavërteta. Edjat ta ka shumë vite përpara për t'u kthyer në opozitë të shëndosh, ka thënë Tahiri. Më pas ministri i Brendshëm Unisë drejt Elbasanit për të zhvilluar një takim me strukturat e policisë në prag të ndeshjes Shqipëri-Serbi. Në qelin e panajerit Work and Study, Ministri Mirqenie Sociale dhe Elinis Blendi Klosi ka deklaruar se do të paraqesë shumë shpejt në parlament një paket me tre ligje për të regulluar arsimin profesional dhe tregun e punës. Ky aktivitet u shpre Ministri Klosi duhet inkurajuar dhe mbështetur me e qëllim që panajeri i punës dhe studimit të jeti hapur në të gjithë ditët e vitit. Panajiri i punës dhe i studimit Work and Study, organizuar nga dhoma e tregtisë dhe industrisë e Tiranës në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit dhe atë të Mirqenies Sociale dhe Rinisë, u çel këtë të mërkur në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë. Në ceremoninë e hapjes merrnin pjesë Ministri i Mirqenies Sociale dhe Rinisë Blendi Klosi, Zëvendës Ministri i Arsimit dhe Sportit Nora Malaj dhe personalitete nga institucionet e linjës, fushat e biznesit dhe bota akademike. Ministri Klosi në përshëndetjen e mbajtur me këtë rast tha se arsimi profesional është rruga drejt tregut të punës. Qeveria do të ndërmarrë reforma për nxitjen e punësimit në vend e në këtë kuadër, Ministria e Mirqenies Sociale shumë shpejt do të paraqesë në parlament një paket të plotë me tre ligje për të rregulluar arsimin profesional dhe tregun e punës, u shpreh Ministri Klosi. Një nga këto tre ligje, sipas Klosit, është ai për arsimin profesional. Për të patur mundësi që të rregullojë me ligj raportet ndërmjet arsimit profesional dhe se si ai lidhet me tregun e punës. Gjithashtu do të paraqesim ligjin e zejeve, që do të jetë një ligj kryekput për ata zanatçin që jetojnë me punën e denjë, në mënyrë që të kenë mundësi që nëpërmjet punës së denjë të krijojnë karrierën dhe bizneset e tyre e të hapin vende të reja pune. Ndërkohë ligji i tretë, po aq i rëndësishëm, është ai i nxitjes së punësimit, theksoi Klosi. Në këtë panajir, merrnin pjesë më shumë se 40 kompani të mëdha, agjenci punësimi dhe universitete private. Studentët, por edhe të rinjt, do të kenë mundësi të kontaktojnë me kompanitë më të njohura për të padur një mundësi për të punësuar. Panajiri u krijon kushte studentëve që gjatë kohës së studimit të punojnë me orar të pjesëshëm, duke i përballuar vetë shpenzimet e studimeve. Ndeshja e radhës në kuadër të eliminatorëve për kampionatin europian të futbollit është vetëm pak ditë larg. Pas asaj që ndodhi në ndeshjen e parë në Serbi, autoritetet janë duke marrë të gjitha masat e nevojshme që gjithçka të kalojë pa probleme. Inspektorët e Federatës Shqiptare të Futbollit kanë verifikuar kushtet në stadiumin Elbasan Arena dhe sipas tyre çdo gjë është konform parametrave të kërkuara. Stadiumi Elbasan Arena ka dhënë prova të suksesshme në aspektin e sigurisë dhe mbarvajtjes së përgjithshme të ndeshjeve, por kjo nuk mjafton. Presidenca e Federatës së Futbollit Shqiptar ka zhvilluar një takim me drejtoritë e larta të policisë së shtetit, ku diskutuan rreth masave që do të merren për këtë takim. Ndërkohë inspektorët e FSHF-s zhvillojnë rregullisht kontrollin në stadiumin Elbasan Arena për të parë nëse ka ndonjë parregullsi ose jo. Por ajo që është konstatuar është që Elbasan Arena është në gjendje mjaft të mirë për të mirëpritur kombëtarën. Ajo që pritet është numri i lartë i tifozëve që sigurisht stadiumi nuk ka kapacitetet e mirëpresë. Kërkesat për të ndjekur këtë ndeshje në stadiumi kanë kaluar pritshmëritë. Më 8 tetor, qyteti Elbasanit pritet të vishë të gjithë i kuqezi. Ndërtimi i rrugës së re nga Elbasani në Sërik vijon normalisht, ndërkohë që autoriteti shtetëror i rrugëve ka sqaruar se zgjerimi i trases rrugës nuk do të prek kanalin vaditës që kalonte përgjatë rrugës së vjetër. Frika se mos kanali do të prishej solli ankesa nga fermerët, por zbatimi i projektit nuk do të sjell probleme për tokat buqësore. Rruga Elbasan-Sërik është duke u ndërtuar thuajse e re, me një fond për 1 miliard lekë të akorduar nga buxheti i shtetit. Autoriteti rrugor shqiptar po investon edhe për rekonstruksionin e rrugës Elbasan-Sërik. Vendi i quajtur kanali me këmba, në dalje të qytetit të Elbasanit është kthyer në kantier puna.
Makinerit e firmës kontraktuese kanë ditë që po hedhin zhavor për ngritjen e rrugës. Sipas inxhinierit të punimeve Ardino Halimi, mbi kanalin me komba do të ngrihet një boks i cili nuk do të cënojë as pak dëmtimin e tij. Ai do të jetë një mbikalim dhe e gjithë gjatësia e rrugës për gati 200 metra do të ngrihet mbi 2 metra nga lartësia ekzistuese. Ktu po kryen punimet për trasen e re të rrugës, siç kundërse e shikoni, që është me mbushje. Trasen e re e rrugës do të dalë mbi kanalin me këmba, siç kundërse ju e quani, dhe kanali me këmba do përforcohet me një boks betoni dhe me hekur, në mënyrë që mos të preket dhe mos të prishet nga trasea e re rrugës. Kanali me këmba thjesht do të përforcohet, do bëhet një boks i ri, në të cilën mos të cënohet nga rruga e re që po bëhet. Punimet për rekonstruksion e rrugës do të zgjasin 18 muaj dhe autoriteti rrugor ka investuar mbi 1 miliard lek. Rruga do të jetë e gjerë 12 metra dhe me 3 korsie. Në vendet e banuara e si Lajxha e Çamve do të ketë ndriçim rrugor dhe kanalizimeve të ujrave të zeza dhe të bardha. Krimi ndodhur brenda një familje në zonën e Kalas së Dodës në Dibër tronditi të gjithë opinionin publik. Efektivat e policisë së shtetit arrestuan autorin e vrasjes, ndërkohë që tashmë prokurorët kanë sqaruar edhe dinamikën dhe arsyet që çuan gruan të kryej një krim të tillë makabër. Një tjetër krim në familje është shënuar këtë të martë në rrethin e Dibrës. Ngjarja e rënë ndodhi në njësinë administrative Kala e Dodës të Bashkisë Dibër, ku gruaja ka vrarë bashortin me sopat. Burimet e policisë Dibër bëjnë të ditur se shtetasja Agime Visha, 44 vjeç, ka goditur me sopat bashortin e saj, 52 vjeç, Kadri Visha. Ky i fundit mësohet se vetëm pak muaj më parë ka qenë emëruar administrator i njësisë vendore Kala e Dodës që i përket Bashkisë Dibër. Njëkohësisht ai mbante edhe postin e kryetarit të Partisë Socialiste në këtë njësi. Blutë e Dibrës kanë arritur të arrestojnë vetëm pak orë pas ngjarjes bashortën vrasëse. Mësohet se 44 vjeçaria ka rrëfyer ngjarjen para prokurorëve të çështjes, duke deklaruar se që gjatë ditës së hënë ka futur sopatën në dhomën e gjumit, duke fshehur poshtë krevatit. Ajo ka pritur që bashortin e saj ta zinte gjumi dhe pasi është siguruar për këtë, e ka goditur në kokë me sopatë duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Por sipas policisë lokale, Agime Visha pasi ka kryer krimin e është trirë në krevat bashkë me bashortin e vrarë, duke fjetur gjumë në të njëjtin krevat me viktimën. Kanë qenë komshinë të ata që kanë konstatuar ngjarjen dhe kanë njoftuar policinë, e cila shpreh se ka dashur edhe herë të tjera të vrasë bashortin e saj, por nuk i kishte gjetur momentin e duhur, duke mos shfaqur as pak pendesë për krimin e kryer. Gruaja vrasë ka bërë të ditura edhe motive që e çua në vrasjen e bashortit të saj. Agime Visha deklaroi para prokurorëve se 52 vjeçari Kadri Visha ishte njëri me pushtet dhe lëvizjet e tij të shumta drejt peshkopisë, kanë nxitur tek ajo xhelozin duke bërë që të dyshojë për një tradhti të mundshme ndaj saj. Presidentja e Republikës së Kosovës, Sati Fete Yahyanka, gjatë qëndrimit të saj në New York, u takua edhe me Presidentin e Republikës së Portugalisë. Presidenti Cavaco Silva theksoi se Portugalia mbetet një përkrahse palëkundër e Kosovës në procesin e integrimit evropian, në shkrimit sa më të shpejtë më SAS dhe liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Ai po ashtu siguroi Presidentin Yahyanka se Portugalia mbështet antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe në UNESCO. Presidentja Republikës së Kosovës, Sati Fete Yahyanka, gjatë qëndrimit të saj në New York, u takua sot edhe me Presidentin e Republikës së Portugalisë, Anibal Cavaco Silva. Yahyanka edhe me Presidentin e Portugalisë thuhet se përpos bisedave të tjera që ka bërë për perspektivën europiane të Kosovës dhe proceset në për të cilat po kalon Kosova, ka forur edhe për procesin e antarësimit në organizata ndërkombëtare për fshir UNESCO-n. Presidenti Cavaco Silva theksoi se Portugalia mbetet një përkrahse palëkundër e Kosovës në procesin e integrimit evropian, në shkrimit sa më shpejt të mësas dhe liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Ai po ashtu siguroi Presidentin Yahyanka se Portugalia mbështet antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe në UNESCO dhe do të mbështesë përpjekjet për njohje ndërkombëtare të pavarësisë me ato vende me të cilat gëzon marrëdhënie të mira bilaterale, në veçanti në Amerikën Latine. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa deklaroi sot se Kosova duhet të antarësohet në organizata ndërkombëtare, të bëhet subjekt i barabartë në vendimarrjen botërore dhe të përfitojë nga këto vendime. Kryeministri Mustafa ndodhet në New York ku po merr pjesë në kuadër të sesionit të 70-të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara.
Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa deklaroi sot se Kosova duhet të antarësohet në organizata ndërkombëtare, të bëhet subjekt i barabart me vendimarrjen botërore dhe të përfitojë nga këto vendime. Në një postim në rrjetin social Facebook, Mustafa theksoi se kemi shumë punë për të bërë. Pavarësia e Kosovës duhet të njihet edhe nga 5 vende të BE-s, në nevojitet për krahje dhe për shumë njohje të tjera. Zhvillimi më i shpejtë ekonomik mund të bëhet vetëm mbi leva të bashkëpunimit politik dhe diplomatik me vende të tjera të shtetit që bazohet në ligj dhe në rregulla të demokracisë. Janë këto çështje të cilat nuk mund t'i bëjmë vetë, për të cilat na nevojitet për krahje e përhershme dhe mirëkuptimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vendet e Bashkimit Evropian dhe shumë vende të tjera. Arritjet historike në ndërtimin e shtetit ton si rasti veçantë janë rezultati përkrahjes së fuqishme para së gjithash nga SBA, edhe proceset të cilat tani po i zhvillojmë po i bashkërendisim me SBA-t dhe Bashkimin Evropian. Kjo është vetëm rrugë që na çon përpara, është rruga të cilën e kanë përkrahur qytetarët e Kosovës me shumicën ndërmuese të votës së tyre, tha Mustafa. Kryeministri Mustafa ndodhet në New York, ku po merr pjesë në kuadër të sesionit të 70 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Presidenti Serb Tomislav Nikolić i ka kërkuar sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon të pengoj pranimin e Kosovës në UNESCO. Presidenti i Serbisë vlerësoi se Kosova duhet akuzuar për vandalizëm për shkak të shkatrimit të trashëgimisë kulturore serbe në Kosovë, një krim që kërkon dëshkim sipas krerëve serb me mospranimin në UNESCO. Krerët e shtetit serb nuk e lanë t'u ikte asnjë mundësi për të lobuar kundër pranimit të Kosovës në UNESCO gjatë pjesëmarrjes në punimet e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Vetë presidenti serb Tomislav Nikolić mësohet i ketë kërkuar sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon të pengojë pranimin e Kosovës në UNESCO. Duke u bashkuar frymës së kabinetit serb Vučić edhe presidenti i Serbisë vlerësoi se Kosova duhet akuzuar për vandalizëm për shkak të shkatrimit të trashëgimisë kulturore serbe në Kosovë, një krim që kërkon dëshkim sipas krerëve serb me mos pranimin në UNESCO. Do të ishte një krim i madh nëse do të shkatërrohej trashëgimia kulturore serbe në Kosovë me të hi, prandaj Serbia po bën përpjekje të mëdha që të pengojë pranimin e Kosovës në UNESCO. Ne presim mbështetjen e të gjithë atyre që punojnë me ndërgjegje që trashëgimia kulturore serbe, që njëherë është edhe botërore, të mbrohet, ka thënë Nikolić. Referuar raportimit media serbe, edhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon i është bashkuar shitësimit të kryetarit të shtetit serb. Nikolić ka tentuar të bindë Ban Ki-moon se pranimi i Kosovës në UNESCO është një hap i papranueshëm për shtetin serb. Tanjug raporton se presidenti i Serbisë ka dhuruar sekretarit të OKB-s librin trashëgimia e krishterë në Kosovë me të hi, adheut historik dhe shpirtëror të popullit serb, si dhe dy filma autentik mbi shkatrimin e pandëshkuar të trashëgimisë serbe në Kosovë. Në raportimet e medjave serbe thuhet se sekretari Ban Ki-moon ka uruar Serbinë për kontributin e saj për stabilizimin e situatës në rajon. Senatorët rusë autorizuan sot në unanimitet presidentin Vladimir Putin të përdor forcën ushtarake jashtë vendit, njoftoi shefi administratës presidenciale Sergei Ivanov. Ai konfirmoi se kjo kërkesë lidhe me konfliktin në Siri dhe theksoi se përqendrohet vetëm në përdorimin e forcave ajrore, duke përjashtuar dërgimin e trupave në terren. Presidenti Putin i kishte kërkuar sot në mëngjes Senatit rus që të autorizonte përdorimin e forcës ushtarake jashtë vendit, ndërkohë që Rusia është duke vepruar në aspektin diplomatik dhe ushtarak mbi dosjen sirian. Parlamenti rus ka votuar për ndërhyrjeve ushtarake në Siri, ndërkohë që po përgatitet një sulm ajror mbi militantët. Sipas zyrtarit të Kremlinit Sergei Ivanov, miratimi erdhi pas një kërkese për ndihmë të bërë nga ushtria siriane. Megjithatë, ai mohoi mundësinë e angazhimit të trupave të terrenit, duke thënë se forcat armatosura do të godasin vetëm nëpërmjet ajrit. Një aleancë udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara ka më shumë se një vit që po kryen operacione ushtarake në Irak dhe në Siri. Sipas përfaqësuesit Ivanov, këtë lëvizje bie në kundërshtim me ligjet ndërkombëtare, pasi nuk kanë marrë miratimin nga ana e Kombeve të Bashkuara apo nga ana e qeverisë siriane. Barack Obama dhe Vladimir Putin janë shprehur që të dy se janë kundër Shtetit Islamik, por pika që ndan politikën ruse nga ajo amerikane është presidenti Bashar al-Assad, i cili mbështetet nga Moska, por kundërshtohet nga mbar opinioni ndërkombëtar. Deri më tani mbi 250.000 persona kanë humbur jetën dhe gati gjysma e popullsisë ka zgjedhur të largohet nga Siria. G7 dhe vendet e Egjiptit janë angazhuar të japin 1.8 miliard dollar për financimin e agjencive të OKB-s që ndihmojnë refugjatët sirian. Vendimi u mor pasi sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon deklaroi se agjencitë humanitare të OKB-s kishin mungesa në hapjen e seancës së përvitshme të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Numri të zhvendosurve dhe refugjatëve sipas konflikteve të shumta në botë ka arritur nivel rekord prej 60 milionë persona.
Gështat dhe vendet e gjirit janë angazhuar dje të japin 1.8 miliard dolar për financimin e agjensive të OKB-s që ndihmojnë refugjatët sirian. Ne kemi rënë dakord për dhënien e 1.8 miliard dolarve për agjensitë ndihmës ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara, veçanërisht agjensinë e OKB-s për refugjatët dhe programin ushqimor botror, deklaroi përshtypi ministri gjerman i punëve të jashtme, Frank-Walter Steinmeier. Ky angazhim u njoftua në New York pas një takimi të ministrave të punëve të jashtme të G7-s, Britani e Madhe, Kanada, Francë, Gjermani, Itali, Japoni dhe SBA, me homologët e tyre të Kuvajtit, Katarit, Arabi Saudite, Emirateve të Bashkuara Arabe dhe ministrive të tjera të vendeve europiane. Vendimi u mor pasi sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Ban Ki-moon, deklaroi se agjensitë humanitare të OKB-s kishin mungesa në hapjen e seancës së përvitshme të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Komuniteti ndërkombëtar po përballet me krizën më të rëndë të emigracionit që prej luftës së dytë botërore, ndërkohë që numri të zhvendosurve dhe refugjatëve si pasojë e konflikteve të shumta në botë ka arritur nivel rekord prej 60 milion persona. Një prej shkaqeve kryesore të krizës së emigracionit, lufta në Siri, do të jetë sërish në qendër të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Rusia do të drejtojë një takim të Këshillit të Sigurimit për të diskutuar mjetet për të luftuar kundër grupit të Shtetit Islamik në Siri dhe në Irak. Provinca lindore Fujian në Kinë është goditur nga tajfuni Du Yuan. Stuhia prodhoi erëra me shpejtësi deri në 120 km në orë, ndërkohë që një ditë më parë u regjistrua në Tajvan, ku la pas viktima dhe dëmtime të shumta. Autoritetet kineze po përballen me një stuhi të madhe e cila po shkaktohet nga tajfuni Du Yuan pasi goditi rajonin bregdetar në provincën lindore të Fujian. Shpejtësia e erës arriti 120 km në orë. Shërbimi qendror elektrik për anë zonës industriale të Zhejiangut u godit po ashtu nga dallë tepër të larta dhe shtrëngata shiu. Shërbimi meteorologjik në Fujian thotë se stuhia e ka humbur tani forcën, por shirat pritet të vazhdojnë. Du Yuan goditi Kinën pasi shkaktoi vdekje dhe shkatrime të rënda në Tajvan. Ai goditi bregdetin verilindor të Tajvanit mbrëmjen e së hënës dhe të martës në mëngjes, duke sjell erëra me shpejtësi 100 km në orë. Sipas Agjencisë Qendrore të Informacionit në Tajvan, dy persona kanë gjetur vdekjen dhe 320 janë plagosur, ndërsa 710.000 shtëpi banimi janë pa energji elektrike dhe 370.000 të tjera janë pa ujë. Brenda disa orëve të para të mëngjesit u regjistruan 142 mm shi në Tajpej, duke detyruar linjën ajrore jugore China Airlines të anulloi rreth 18 fluturime. Zyrat e biznesit dhe shkollat janë mbyllur. Aktiviteti detar, trenat e udhëtimit me shpejtësi të lartë dhe shërbimet e tragjeteve janë pezulluar po ashtu në ishull, ndërsa 3.000 turist janë evakuuar nga ishujt përreth. Luftime e ashpra po zhvillohen në Kunduz, të Afganistanit i rënë në duart e talebanëve. Agjencit afgane të inteligjencës këmbgulin se nga këtu sulme mbeti vrarë kreu rajonali talebanëve dhe zëvendësit të tij, por militantët i mohojnë të tilla pretendime. Marrja e Kunduzit përfaqëson fitore më të madhe të talebanëve në një dekadë gjysmë. Rënja e Kunduzit shihet si një goditje e fortë për ekzekutivin afgan, një ditë para një vjetori të ardhjes në pushtet të qeverisë së unitetit të presidentit Ashraf Ghani. Luftimet ashpra po zhvillohen në Kunduz, qyteti i parë afgan i rënë në duart e talebanëve që prej përmbysjes së regjimit të vjetër në 2001-shin. Në përpjekjet e tyre për të rimarë kontrollin e kësaj nyje të rëndësishme transporti në veri të vendit, forcat afgane të sigurisë po ndihmohen edhe nga ajri. Dy bombardime të avionëve amerikan të martën arritën të ndalojnë rebelëve mësimin e aeroportit, fortesë të ushtrisë. Agjencitë afgane të inteligjencës këmbëngulin se nga këto sulme mbeti i vrarë kreu rajonari i talebanëve dhe zëvendësi i tij, por militantët i mohojnë të tilla pretendime. Marrja e Kunduzit përfaqëson fitorin më të madh të talebanëve në një dekadë gjysmë. Washingtoni e pranoi një ditë më parë si një episod i tillë përfaqëson një hap të madh prapa për sigurinë dhe qëndrueshmërinë në vendin e trazuar, megjithatë shprehu bindjen se forcat vendase do të arrinë të rivënë në kontroll qytetin verior. Të hënën rebelët ngritën flamurin taliban mbi Kunduz, e liruan rreth 500 të burgosur, mes të cilëve kishte edhe mjaft militantë të tyre. Kryengritësit pretendojnë se kanë zaptuar territore të reja, duke marrë edhe dy zona të provincës fqinje të Takarit. Ushtria afgane ka dërguar përforcime në rajon dhe shprehet e bindur se shumë shpejt situata do të ndryshojë. Ndërkohë luftimet kanë lënë disa të vrarë të plagosur në radhët e forcave afgane të sigurisë, një pjesë të cilëve e braktisi qytetin. Krerët ushtarak i dolën në mbrojtje të rreqjes së trupave si një lëvizje taktike, duke thënë se qeveria ka nën kontroll pjesën tjetër të qarqeve në provincë. Rënja e Kunduzit shihet si një goditje e fortë për ekzekutivin afgan, një ditë para një vjetori të ardhjes në pushtet të qeverisë së unitetit të presidentit Ashraf Ghani.
Por Olaf Lajes, antar i bordi drejtues të Volkswageni dhe ministri i ekonomisë së landit të Saksonisë së Ulët, një pjesë e stafit ka vepruar në mënyrë kriminale me mashtrimin e testet e emetimeve. Në mbarbotun janë rreth 11 milion automjete të kësaj firme të pajisura me softuerët që manipulojnë të dhënat e emetimeve për të treguar një nivel ndotjeje më të vogël nga sa është realisht. Për Olaf Lajes, antar i bordi drejtues të Volkswageni dhe ministri i ekonomisë së landit të Saksonisë së Ulët, një pjesë e stafit ka vepruar në mënyrë kriminale me mashtrimin e testet e emetimeve. Njerëzit që lejuan këtë hile apo ata që instaluan softueret në qendër të skandalit që ka përfshirë prodhuesi më të madh të automjeteve në botë, sipas tij duhet të mbajnë deri në fund përgjegjësi për veprimet e veta. Lajes pretendon se bordi nuk ishte në dijeni të situatës dhe se ekzistencën e këtij problemi e mësoi vetëm tani vonë. Se çfarë ishte duke ndodhur ne e mësuam në takimin ton të fundit, pak përpara se ta merrte vesh media. Dua të jemi sinqert për këtë çështje. Në këtë pikë duhet të zbulojmë për se bordi drejtues nuk ishte informuar më parë mbi situatën në një kohë kur në Shtetet e Bashkuara kishte më shumë se një vit që diskutoi, tha Olaf Lajes, antar i bordit të Volkswagenit. Në mbarbotën janë rreth 11 milion automjete të kësaj firme të pajisura me softuere që manipulojnë të dhënat e emetimeve për të treguar një nivel ndotjeje më të vogël nga sa është realisht. Giganti gjerman ka në plan të riparojë mjetet e pajisura me programin kompjuterik që shmang kontrollet, çështje kjo që brenda pak ditësh u shndrua në një skandal të përmasave të mëdha, i cili i dha një goditje të fortë jo vetëm Volkswagenit, por edhe reputacionit të industrisë makinave gjermane në tërësi. Sipas disa ekspertëve, kostoja e riparimit mund ta kapërcej shifrën e 6.5 miliardë dollarëve, por drejtuesit e tij duket se nuk kanë shumë mundësi zgjedhjeje pas presioneve të jashtëzakonshme që po i bëhen Volkswagenit për trajtimin e krizës më të rëndë të biznesit në historinë e tij 78 vjeçare. E kemi përfunduar të nderuar teleshikues këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Ju kujtojmë se televizionin ton mund ta ndiqni në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38, si dhe në ato të zonës së Plashit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen ton zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0522 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Ndajemi këtu bashkë, shikim të këndshëm programacionit në vijim. Minuta kofshim.